Kryeministri Dimitar Kovacevski ka deklaruar se Vëmëro DPMNE me urdhër të Hristian Mickoskit ka bllokuar mjetet prej 100 milion eurove për mbështetje të elektranave të Maqedonisë së Veriut dhe sistemit energjetik të vendit. Kanë bllokuar 100 milion euro gjatë krizës. Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim ka informuar se ka ndërprerë kredin që Maqedonia duhej të merrte për të përballur me krizën energjetike në vlerë prej 100 milion eurove. Vetëm se ligji për miratimin e tij është bllokuar në kuvent nga Vëmëro DPMNE për një kohë të gjatë. Kovacevski theksoi se dallimi ndërmjet qasjes së tij dhe qasjes së Mickoskit është i qartë. Unë, Dimitar Kovacevski, me politikat e mia kam siguruar 80 milion nga BE-a në mbështetje të drejtpërdrejtë për krizën energjetike dhe 100 milion dollar nga SBA-ja për ushtrinë, ndërsa Mickoski i ka bllokuar 100 milion euro Berzhit në kuvendin gjatë krizës. Ky është ndryshimi. Kovacevski vlerësoi se nuk ka dallim në mes Mickoskit dhe Gruevskit.